Në kuadër të Universitetit Shtetëror të Tetovës, programi studimori gazetaris, për herë të parë u organizua aktiviteti folësit e UŠT-s, ku me fjalimet e tyre morën pjesë studentët nga katedra e gazetaris në Tetovë dhe ajo e dispersuar në Shkup. Kjo ishte përvoja e tyre e parë, e shfaqjes dhe të folurit në publik, në prezencë të rektorit të UŠT-s, profesor dr. Vullnet Ameti dhe stafit akademik. Ata provuan më përse afërmi emocionin e të qenit në fokus të vëmendjes përballë atyre që u japin dije. Të mbash përgjegjësinë e një gazetari do të thotë të sakrifikosh kohën tënde për popullin, për audiencën tënde, duke mos i lënë të pa informuar, lartë së vërtetës dhe gjithmonë duke ruajtur etikën. Nuk është gjendja e duhur, nuk është ajo e cila të sjell ndonjë të mirë. Nuk është ajo e cila ju duhet ta bëni. Andaj, ndryshoni planin, por asnjëherë qëllimin. A e dini se simpatia hap 90% të dyjerëve. Simpatia është një forcë e cila nuk e reziston kush. Ju do bëni diçka që nuk do bëni për një njeri që nuk do ju duke simpatik. Do ja jepni besimin, kartën e kredis. Një pse? Sepse vetëm se keni simpati për të. Shkruaj gjithmonë. Më pëlqen të shkruaj. Shkruaj edhe për ndodhjet më të vogla që më ndodhin brenda ditës. Ma dje më pëlqen të quaj vetëm dhe shkrimtarë. Do shta është diçka madhe për mua më pëlqen. Të jesh shkrimtar, ose të shkruash, do të thotë të zbulosh për gjatë vitesh njeri unë e dytë të fshehur që jeton brenda teje dhe një botë që pjellë jetën tonë të dytë. Si pas organizatores dhe njëherit asistentes në katedrën e gazetaris Liridona Veseli, kjo është aktiviteti i pari këti loj dhe bëjt për qëllim të stërviqjes dhe vetëdijsimit të studentve për t'i shfaqur në mënyrë të lirë mendimet e tyre, duke shpresuar që evenimentet e këtilla të shëndrojnë në praktik tradicionale këtu në hapsirat e Universitetit Shtetëror të Tetovës. Qëllimi i këtij takimi ishte që studentët të kenë mundësi të dalin përpara masës dhe të mbajnë fjalime për ngjarje të cilat ato i kanë përjetuar, kanë mundësi t'i trajtojnë me të tjerët, kanë mundësi që t'i ndajnë mendimet e tyre për disa tema që ne mendojmë se sikur i dim, por realisht nuk i dim, në të vërtetë nuk flitet për to, për simpatinë, për edukatën, për të arriturat, për suksesin, për gjithçka. Kjo është vetëm një nisë. Ne jemi sot për herë të parë që organizojmë këtë ngjarje, shpresojmë që vitet e ardhshme të bëhet edhe praktik, të përfshihen jo vetëm fakulteti i gazetarisë, por të përfshihen gjithë fakultetet që janë në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Nga ana tjetër, protagonistët e këtij evenimenti, studentët, shprehin kënaqësinë e tyre për stimulimin e aktiviteteve të këtij formati, duke shpresuar për një avancim në sferën e të folurit në publik. Ishte një nismë shumë e mirë, e cila na mundsoi neve studentëve të gazetarisë të shfaqemi përpara masës, ashtu siç e tha edhe vetë profesoresha, ta heqim drojën, frikën, dhe do të thonë ishte diçka shumë mirë e përgatitur. Besoj që ja dole mirë dhe shpresoj që të ndërmerë nisma të tilla edhe për studentet e tjerë që do të vinë pas nesh. Ne u prezantuam me temën Refejta një ngjarje që më ka ndodhur mua personalisht në jetë, vrasjen e shokut tim. Ishte pak e vështirë se ishte hera e parë, por edhe falënderimi takon profesoreshës Liridona dhe profesor Dashmirit për punën që bëjmë për ne. Tema e kësaj lëndë ishte të folurit në publik, ku profesoresha na mundësoi për herë të parë studentëve që të flasin para publikut, që ishte një nismë shumë e mirë si për ne dhe për të tjerët që na dëgjuan. Presim që të ketë edhe më shumë aktivitete të tjera brenda këtu në fakultet, përveç studentëve të gazetarisë, po ashtu edhe studentëve të drejtimeve të tjera. U paraqitëm me një temë muzika apo film pornografik, i cili është një fenomen me të vërtetë shkatrues për shoqërinë e ditëve të sodit. Aty ka përmbledhur kritika, do të thënë kam kritikuar muzikën e sodit që bëjnë këngëtarët, se çfarë problematike dhe pasojat me të cilat më pastaj ne do të pallafaqohemi. Fatkesisht që këshilli për atë difuzion i cili nuk funksionon sot dhe lënë që këto të na dalin përpara ekraneve tona, kjo është tema ime që të kritikoj muzikën e sotit, në faktikisht videoklipet të tilla që bëhen sot. Bartësi lëndës të folurit në publik, dr. Dashmir Idrizi dhe asistentja Liridona Veseli kanë bërë një punë të madhe me këta aktivitet duke promovuar dhe duke inkurajuar studentët që thelbësisht të kuptojnë gazetarin dhe të folurit në publik. Nga jo që mundëm të vërejmë, lirish mund të konstatojmë se ardhme e gazetarisë shqiptare është mjaft e ndritur.